Kemi bërë zgjerimin një prej përparësive kyçe të presidencës irlandeze. Shohim një pikë kulmore shumë të rëndësishme në proces, jo vetëm në Bashkimin Evropian, por edhe në vendet kandidate për reformat që po kryejnë. Dhe aty ku shohim që piketat janë përmbushur e standardet janë vendosur, ne do të jemi atëherë në pozitën për të patur konferenca të tjera anëtarësimi dhe është ambicia jonë për ta bërë këtë gjë. Pra, e dinim që do të vinte, por donim të siguroheshim që gjithçka të ishte në vendin e duhur. Ne do ta vazhdojmë këtë punë deri në pushimin e verës dhe pastaj përtej. Në fakt, 2 javë më parë nuk e dinim që do të ndodhte kjo gjë, të parashikohesh do ndodhte në këtë super të martën dhe natyrisht nuk mund të parashikoj. Di vetëm të them që presidenca, ekipi, Ministria e Punëve të Jashtme dhe stafi në Këshill do të vazhdojnë ta ndjekin procesin e zgjerimit me shumë energji dhe do të reagojmë për ndaj asaj që Shqipëria dhe vendet kandidate do të bëjmë. Jemi tejet të hapur dhe entuziast për perspektivën e konferencave të tjera të zgjerimit që do të vinë. Po, këtu, përpara. Thank you. Faleminderit. Neil Köhler from Danish newspaper Berlingske. Unë jam nga gazeta daneze. Kryeministër, tha që nuk ka alternativ përkundrejt anëtarësimit në BE për Shqipërinë. Por qeveria juaj ka mbështetur rezortin luksoz, mbështetur nga Jared Kushner, që ka sjellë shqetësime edhe në Bruksel për standardet mjedisore dhe për procesin e anëtarësimit të Shqipërisë. Si justifikoni mbështetjen e një projekti që komisioni publikisht, për cilin komisioni ka ngritur publikisht shqetësime sa i takon procesit të anëtarësimit? Komisionere, nga pikpamja juaj, protestat aktuale në Shqipëri, a mund të ngrën probleme që do të ndikojnë në aftësinë e Shqipërisë për të përmbushur kriteret e anëtarësimit në BE? I've learned from my long years in office. Nga vitet e gjata në detyrë kam mësuar që kur thua Bruksel është një fjalë shumë komplekse, ka shumë organizma dhe ka shumë zëra në Bruksel. Për ne, All voices in Brussels të gjitha zërat në Bruksel janë respectable, but there is one mjaft të respektueshëm, por ka një fjalë që e marrim shumë seriozisht, që është zëri i komisionit. Deri më tani, më duhet t'ju them se komisioni on top of it, është në being very well informed. krye të gjithçkaje, duke qenë shumë i mirë informuar, bazuar në fakte, dhe arsyeja pse them gjithmonë, qysh prej një kohe të gjatë, World of që very chaotic në këtë botë information informacioni apo sistemeve shumë kaotike informacioni dhe pikpamjeve mjaft të debatueshme, less and less ku e vërteta gjen gjithmonë e më pak hapësirë, e gënjeshtra dhe gjysmë të vërtetat, e të vërtetat e rreme gjejnë gjithmonë e më tepër hapësirë, komisioni mbetet stronghold of objectivity. në fakt ai që mban fort objektivitetin, sepse komisioni punon bazuar në fakte, punon bazuar në të dhëna, punon bazuar në burime të verifikuara. Ndaj jam i sigurt që edhe ju, në qoftë se do të kishit interes për faktet, për të dhënat, për burimet e verifikuara, do të kuptonit se nuk ka asgjë për të shqetësuar. Projekti është ende punë në vazhdim. Projekti nuk është askund, nuk mund të shihet askund deri më tash, sepse nuk është finalizuar. Dhe vlerësimi i ndikimit në mjedis është në proces e sipër. Gjithçka po bëhet sipas rregullave qysh prej ditës së parë, pavarësisht emrave. Përmendja e emrave nuk është diçka që na ndihmon për të shkuar tek e vërteta. Dhe kur them sipas rregullave, ka vetëm një libër rregullash që vlen. për ne, që është libri i rregullave të standardeve të anëtarësimit dhe libri i rregullave të Komisionit të Bashkimit Evropian. Pra, ideja që Shqipëria do të vazhdonte përpara me diçka që nuk do të ishte në përputhje të plotë me librin e shenjtë religious and atheists in Albania, të besimtarëve ateistëve në Shqipëri, që janë standardet e parimet e Bashkimit Evropian, është pretendim pa bazë. Pra, nuk ka asgjë për të shqetësuar, zero. Ne do të bëjmë një projekt që do të jetë krenari për Shqipërinë e për Europën. Kjo është ambicia ime. Shqipëria duhet ta bëj realitet për veten dhe për Europën. Dhe sigurisht, në proces do të jemi, siç kemi qenë deri tani, shumë, shumë rigoroz për të kërkuar asgjë përpos standardeve më të larta. Do të kërkojmë vetëm diçka që do t'i bëj të gjithë krenar që e kanë këtë gjë në mes të Evropës. Në të kundërt, nuk do të ndodhë.